Shkolla veterinare në Kira, se cila prej pak vite ka transferuar në bushat në zënësit, vëzhdojnë të jetë aktive, përvërsisht se mësimi profesional nuk bëhet. 30 fëmi të kësaj lagje, të cilët frekuentojnë kopshti në këtë shkollë, vëzhdojnë të rezikohen gjdo ditë. Përvërsisht se dhomanet të cilin qëndrojnë me zi kushtet për të qëndruar, ambienti përreth është akoma më te për një gërmath që i rezikohen ata gjdo dit. Lëgështira në ambientet e brëndshme mund të rezultoj fatale për këta fëmi e gjithë suvaja kësaj godinë të vjetër rezikon të shëmbet, duke u bërë një rezik potencial për fëmijet. Problematikës i shtohet gjithashtu dhe prania materialeve të ndryshme dhe inerteve në gjithë hapsiren për rreth saj. Kjo shkollë është ndërtuar në vitin 1950, duke nëzirë brezat të, të tërë veterinarës në shkoder, me gjitha të. Agravimi infrastrukturës së ndërtesës dhe tyroj largimin e nëzënësve për në shkollën ndrebi të bushatit në vitin 2015. Kjo prasaj periuda, nuk është ndërhyrë për riparimin e këtyra ambjenteve, duke lënë tërsisht në mëshirë të fatit.